ieton je për Herën e jetë të jetëve. Ti që dërgohë rrimën të brejnë në mes marve ka rrimura. Jeromartiri i lavdëruar i Krishtit Shëmvlashi, e lindi në azin e vogër në krainën e Pontit dhe jetoi në vitet e mbretërisë së Likinit. Likini mbretëronte në vitet 308-323 pas Krishtit. Shëmvlashi u bë episkop në Sevasti, i cili ishte qyteti i lashtë në azin e vogër lindore. Por, para se të martirizoi dhe para se të bëje episkop i Zotit Krisht, jetonte një jetë të denjë për të lavdëruar dhe admiruar, sepse ishte dhe ai si Jobi i dhjatës e vjetër, i pa të keq, dhe lavdëronte për gjithçka Perëndin, në të mirë edhe në të keq. Jetonte me besim dhe me devotshmëri ndaj Zotit, pa pasur lidhje me gjëra mëkatare edhe me dëshirat e liga. U largoi e shoqërive të këqija. Shenjtori kishte studiuar shkencën e mjekësisë. Njohuritë që mori kontribuan në forcimin e besimit dhe shpresarisë së tij. Punën e mjekut e bënte me shpirtin e njerëdashjes dhe të bamirësisë. Futej brenda në shtëpitë të smurve me interesim të vërtet dhe dashuri që të shërbente dhe të shëronte. Shumë herë, jo vetëm që i vizitonte falas, por u jepte edhe ilaçet falas. Kur ai vetë nuk mund t'i paguante ilaçet, trokiste në dyert e të krishterëve të mirë dhe me fjalë mjaft prekse arrinte të hapte zemrat e tyre dhe më e rëndësishmja edhe portofolat e tyre që ata të paguanin ilaçet për njerëzit që kishin nevojë. Por ushtrimi i profesionit si mjek nuk e pengoi që ai të studionte me zedh shkrimin e shenjtë dhe librat e tjerë fetar. Kështu u tregua si një nga figurat më të mëdha të epokës së tij brenda në botën e krishterë. Fitoi shumë konsideratë dhe respekt, sepse jeta e shenjtë që jetonte mjek Vlashi nuk mund të qëndronte e panjohur. E mira dhe virtuti duken, lavdërohen dhe respektohen. Prandaj krishterët këmbgulën dhe bën episkop në Sevasti. Si episkop tani punonte me shumë zel. Ishte i armatosur me besim të fortë tek Perëndia dhe dashuri ndaj njerëzve. Kishte një uri të nevojshme, sepse njitë e mirë shkrimin e shenjtë, si dhe shkrimet e etërve apostolik dhe të etërve apologjet, mbrojtës të kishës. Si mjek që ishte, kishte studiuar gjithashtu edhe trupi njerëzor, prandaj dhe i mësonte besimtarë sa do pak për këtë që ishte një vepër e Krijuesit dhe zbatonte në praktik predikimin e dashurisë së krishterë. Kishte pra një ndikim të krishterë e të lavdëruar dhe të mrekullueshëm në episkopatën e tij. Por shpirti i tij nuk gjente preje në botë. Dëshironte vetmin, dëshironte përsosmërinë, dëshironte të jetonte i vetëm me Perëndin. Për këtë iku në shkretir dhe shkoi dhe asketizoi në malin Argjeo në Kapadoqi. U vendos brenda në një shpellë dhe aty gjeti qetësinë dhe lutej tek Perëndia pa zhurmë dhe me zemër të pastër, larg britmave dhe zhurmave të botës. Aty luftonte rrep me veten e tij dhe përparonte vazhdimisht në shenjtërim dhe në bashkim me Perëndin. Sa më shumë ai kërkonte qetësinë dhe largohej nga njerëzit, aq më shumë njerëzit shkonin tek ai. Nuk e linin të qetë. Të gjithë ata që ishin afër tij shikonin virtutin e tij dhe e donin, e respektonin dhe vinin që ta takonin. Kaq kishte përparuar në shenjtëri, sa dhe bishat e malit qetësoheshin dhe nuk largoheshin nga ai, nëse ai nuk i vinte duart si për tyre që t'i bekonte. Një herë sundimtari i atij vendit Agrikola dërgoi gjuetarë që të gjuanin në mal kafshë të egra. Kur erdhën gjuetarët afër shpellës, panë të grumbulluara kaq shumë bisha, por që ishin të qeta dhe mrekullueshin dhe abiteshin për këtë. Erdhën më afër shpellës dhe gjetën shenjtorin atje që i lutej Krishtit. U kthyen tek sundimtari dhe i thanë që gjetën në një shpellë një të krishterë dhe gjërat e çuditshme që panë. Ai dërgoi përsëri bashkë me ushtarë të tjerë që të kapin shenjtorin, por edhe të gjithë krishterët që do të takonin atje. Sa po mboritën të dërguarit e sundimtarit, gjetën shenjtorin duke u lutur në shpellën e tij dhe i thanë: "Dil shpejt jashtë", të kërkon sundimtari. Shëmvlashi nuk u trondit as pak kur i pa të vinë përsëri me dëshirat e liga. As nuk e humbi guximin e tij, as u i dhrua, po tregoi gëzim të madh dhe mirësi
dhe ju tha i qetë dhe pa u tronditur. Po, bitemi, me kënaqësi të shkojmë, sepse këtë natë më kujtoi Perëndia dhe më shfaqi ardhjën tuaj. Kur po ecni rrugës, shumë i lojtar duke parë butësinë e shenjtorit, u kthye në Perëndinë e vërtet, sigurisht ndihmuan për këtë kthim të tyre edhe lutjet e shenjtorit dhe disa mrekulli që u bën, sepse njëkohësisht bëheshin mrekullira rrugës nga shenjtori. Të sëmurët morën përsëri shëndetin e tyre. Djalli u largua nga ata që kishte robëruar. Perëndia, me këto mrekulli, dëshironte të tërhiqte vëmendjen e njerëzve. Gjithashtu dëshironte të nderonte e të lavdëronte shenjtorin, i cili u përpoq në mënyrë mbinjerëzore në gjithë jetën e tij, por edhe të besonin idhujtarët që qëndronin akoma në idhujt e tyre të rrem. Midis shumë mrekullive të tjera ndodhi dhe kjo. Djali i vetëm i një gruaje, ndërsa po hante peshk, i ngeci në fyt një hal dhe me njerë qëndroi pa folur. E ama sa po e pa, ndjente dhimbjem më shumë se fëmija i saj. Kur mësoj për mrekullit e shenjtorit, shkoj atje ku ushtarët e kishin vendosur shenjtorin në një vënd të përkoshëm dhe thëriste me sa mundte, me zëtë lartë, që t'i vinte kej shenjtorit, sepse për pak edhe fëmija e saj do të vdiste. Shenjti Perëndis, ndihmoje fëmin tim që mos vdes. Shenjtorit me të vërtet i erdhi keq edhe u lut duke thënë: Perëndia im, ti që dëgjon të gjithë ata që ftojnë me besim emrin tënd, pranoje të lutem edhe lutjen time dhe nxjire me fuqinë tënde të shenjtë halën e peshkun nga fëmia. Dhe nëse ndodh në të ardhmen në njerëz ose në kafsh ndonjë keqje e tillë dhe ftojnë emrin tënd duke thënë: O Perëndi, me ndërmjetimet e shërbëtorit tënd Vlash ndihmom, dhuroj edhe atyre shërim për lavdit e emrit tënd të madh. Sa po shenjtori tha këto, me njeru bë mirë fëmija pa ndjerë asnjë dhimbje. Atëre e ama nga e hidhëruar që ishte u bëhen ndritshme nga gëzimi. Shenjtori pas martirizimit të tij mori nga Perëndia hirin që shëroi ata që vuajnë nga fyti dhe nga grykët. Gjithsa vuajnë nga këtë sëmundje dhe thërrasin me besim, marrin shërimin e tyre. Pasi ishte burgosur, sudimtari më pas e solli përsëri martirin në gjykat dhe i thotë: Do të flijosh Perëndive Vlash, apo dëshiron që të vdesësh? Martiri i tha: Kush ka mendje nuk flijon tek Perëndit e bëra nga duart njerëzore. Sapo martiri tha këto, e varë me njerë në një dru dhe i shqyen brinjet. Sa do që torturuan me këtë mënyrë të frikshme, a i nuk u friksua as pak. Për kundra zi thoshte: Unë nuk kam frikë nga torturat e tua, sepse besoj në shpërblimet e përjeshme, në cilat mbështes shpresat e mia. E zbritën nga druri dhe e dërguan përsëri në burg. Në rrugë, kur po e çonin në burg, e ndiqnin pas 7 gra besimtare dhe të virtuçme. Ato lyenin trupin e tyre nga pikat e gjakut që binin nga trupi i shenjtorit. Këto pika gjaku ishin për to miroja, më e bukur dhe më e shtrenjtë. Kjo bë shkak për ato që të marrin dhe shpërblimin e besimit, të dëshmojnë për lavdinë e Zotit Krisht, sepse më njëherë u arrestuan si të krishterë dhe u martirizuan. Atëre mbreti i epurdhër t'i varrin dhe t'i shqyrin trupin e tyre me krerat e hekurta. Ishte një martirizim i tëmërshëm. E pra, atëre mrekulli të çuditshme pan të gjithë sa ndiqnin martirizimin e tyre. Pan që në vend që të rrjedh gjak nga plagët e tyre rrithte qumësht. Gratë e shenjta dukeshin të ndritshme si bora. Njëkohësisht, ëngjit e Perëndis mjekuan plagët e tyre edhe u than: Mos u friksoni, punëtori i mirë nuk mjafton vetëm që të filloj një punë, por duhet edhe të mbaroj atë. Dhe ju pra të mbaroni mirë për pjekën tuaj, që të denjësoj Perëndia të shijoni jetën e përjetshme. Atëre sundimtari i pandjeshëm i zbriti nga druri dhe në vend që të pendohen urdhëroi nga egoizmi dhe inati i tij që të hidhin brenda në një furrë zjarri. Flaka u shua dhe ato dolën nga furra e zjarrt pa pësuar dënimin më të vogël. Kjo ishte një mrekulli që e pan të gjithë me sytë e tyre. Por sundimtari fatkeq Agricola, meqense kishte shpirt dinak dhe të çoroditur, duke parë këto, thoshte që nuk janë mrekullira, po janë si rezultati magjisë.
prandaj ju urdhëroi përsëri që të flionin, edhe ato ju përgjigjen në mënyrë të guximshme. Mos u gënjë o fatkeq, se ne që tashmë kemi hyrë në mbretërinë e qiellit, a do të kthehemi prapa që të hyjmë në ferr? U zemrua atëherë sundimtari dhe ta urdhër që t'u presin kokët. Kur ato arritën në vendin e martirizimit, u lutën duke thënë: O Zot Jezu Krisht, na rendit edhe ne me martirin tënde të parë Shën Thekla, edhe me lutjet e shenjta të atit ton Vlash, i cili u bë udhëheqësi ynë në këtë përpjekje, na bëj të denjë për shijimin e jetës së përjetshme. Më pas gjelati i preu kokat e grave të shenjta, të cilat ishin me të vërtet fryti shpirtëror i Vlashit të shenjtë dhe mburja e besimit ton. Atëherë sollën Shën Vlashin nga burgu në gjykatë dhe sundimtari i thotë: Vlash, do të flijosh apo jo? Edhe ai u përgjigj se një njeri me mendje nuk do të pranonte të falej neverive të tilla që shkaktojnë poshtërsi. Atëherë sundimtari thotë: Në qoftë se do të hedh brenda në liçen, mund Perëndia jote të të mbroj? Provoje dhe do ta kuptosh, u përgjigj shenjti. Urdhëroi më njëherë sundimtari dhe hedhin shenjtin në liçen. Ai pasi bëri shenjën e kryqit të nderuar, qëndronte i paprekur dhe i padëmtuar si për ujrave, si të ishte jashtë në tokë të thatë, dhe u thoshte ju lujtarve që ndodhishin atje: Nëse kanë edhe Perëndit tuaj ndonjë fuqi, hajdeni, hidhuni edhe ju këtu brenda, që të shohim fuqinë e tyre. Kur dëgjuan këtë, disa i lujtarë të pamend, fanatik dhe krenar, u hodhën në liçen. Ishin 68 burra. Po më njëherë fatkeqët u mbytën. Shkuan si plumbi në thellësi të liçenit. Por në atë moment u shfaq ëngjëlli i Zotit, përshëndeti shenjtorin dhe me gëzim të madh dhe ndriçim i thotë: Dil jashtë dhe merr kurorën e fitores dhe të martirit që të përgatiti Zoti Krisht. Tani do të mbarojnë martirizimet e tua. Dhe me të vërtet martiri doli jashtë, duke ecur mbi ujrat si të estin në tokë të thatë. Fytyra e tij ndrite si dielli. Atëherë sundimtari përsëri thotë: Vlash, përse përdor magji? Përse je kokfort? Përse nuk flion në Perëndit e Mëdha? Unë u përgjigj shenjtori: Jam shërbëtori i Zotit Jesu Krisht dhe nuk i falem demonëve. Mbasi sundimtari pa që të gjitha mundimet e tij shkuan kotë dhe nuk mundi të ndryshoj mendjen e shenjtorit, u dëshpërua dhe nxori urdhrin që thoshte. Meqense Vlashi nuk u bind as fjalëve të mia, as urdhit të mbretit, por u bë shkak të mbyten 68 ushtarë, urdhëroi të presin kokën bashkë me dy fëmijët, të cilët ishin fëmijët e një nga grave martire. Kur shenjtori dëgjoi vendimin, ju lut Zotit duke thënë midis shumë të tjerave edhe këto: O Zot Jezu Krisht, Perëndia e fuqive, dëgjo mua shërbëtorin tënd dhe jep ndihmën tënde tek çdo kush që më fton, ose nëse mundje, ose në ndonjë nevojë tjetër për lavdit e emrit tënd të shenjtë. Dhe kështu ai u lut, dhe lutja e tij u dëgjua nga Perëndia. Sepse të gjithë sa në vështirësi, duke thirrur emrin e tij me besim, i ndihmon. Më pas Gjelati merr shenjtorin dhe dy fëmijët dhe i drejton në vendin e martirizimit, ku i preu kokat e tyre të shenjta si për një guri. Disa besimtar morën trupin e tij dhe varrosën me shumë nderim. Bashkë me të varrosën edhe dy fëmijët martir. Pas shumë kohësh, një grua shpresëtare që jetonte me frikë Perëndie u kujdes dhe zbukuroi varrin e tij. Pra Shën Vlashi u martirizua në qytetin e Sevastis në vitin 316 pas Krishtit. Është e vërtet që shenjtori vuajti në jetën e tij, e mundoi trupin e tij me asketizëm gjithë jetën dhe në fund derdhi dhe gjakun e tij, veçse realizoi qëllimin e tij, duke vdekur për Zotin Jesu Krisht. Dhe kështu u bashkua me rend e dëshmorëve që lavdërojnë Zotin në jetë të jetëve. Dhe tani në qiell shijon jetën e vërtet pranë në Zotit Krisht. Shijon nga zëllimin e pafund. Dhe tek të gjithë që i luten me besim, i dhuron shpëtimin e shpirtit dhe të trupit. Të panumur ta janë mrekullitë e tij që ka bërë deri më sot. Dhe ne duhet i lutemi atij gjithmonë që të na ndihmojë në vështirësitë e jetës dhe të na i plotësoj kërkesat tona. Ai ka marrë hir nga Perëndia,
Shëmvlashi shëron në mënyrë të veçantë, ashtu si gjithë shenjtorët, çdo sëmundje dhe çdo lëngat. Por, si thamë, në mënyrë të veçantë, ata që vuajnë nga grykët dhe nga fyti. Jerodëshmori Shëmvlash ndërohet kudo në mënyrë të veçantë në gjithë Ballkanin dhe veçanërisht në pjesën perëndimore të tij në Shqipëri, Kroaci, Maltëzi. Edhe në të gjithë këtë shtrirje gjeografike, ka shumë kisha për nder të këtij shenjtori dhe popullata e kësaj zone e ka nderuar dhe e ka lutur në shekuj. Por një traditë e cila vazhdon të ihoj në përshekuj, na thotë që Jerodëshmor Shëmvlashi ka shërbyer si episkop në episkopatën e Sebastis të Arbëris, ku sot shtrihet qyteti i Laçit. Dhe është martirizuar në kodrën pranë qytetit të Durrësit me emrin Kodra e Shëmvlashit, ku dhe sot gjendet manastiri i hirshëm me emrin e këtij shenjtori, i cili nderohet çdo vit më 11 shkurt. Për të hedhur dritë mbi këtë traditë shekullore, kemi kërkuar ndihmën e mitropolitit të Korçës, hirsi Johan Pelushi. Kisha e vjetër. Po, dan, përsa kisha e re. Unë gritu për të rëvën nga pse më të madhe. Pa dyshim që sinaksarët e vjetër thonë që Shëmvlashi jetonte dhe u martirizua në Sebaste të Armenis. Disa sinaksarë më të më vonshëm shtojnë dhe diçka tjetër, thonë Sebaste në Kapadoki. E kjo të regon që Shëmvlashi ka jetuar në Azinë e Vogël dhe atje është martirizuar. Por, në vëndin tonë, ekziston një traditë jashtëzakonisht e vjetër dhe shumë e gjallë, që një shenjtor, peshkop, me emrin Vlash, ka jetuar në Sebaste të Arbëris. Dhe Sebastia ndodhet, atje ku sot ndodhet një kishë franceskane kushtuar Shenandonit Padovës, por shpella, që është dhe objekti kryesor i nderimit dhe i përkushtimit dhe i besimit popullor, gjithmonë i kushtoi Shëmvlashit. Dhe kjo që po themi tani nuk është diçka që e themi vetëm ne këtu në Shqipëri, ka shumë edhe studiues të tjerë që mendojnë të njëjtin gjë, që ndoshta mund të kenë jetuar dy Shëmvlash. Një Shëmvlash që ka qenë martir në Sebaste të Armenisë dhe një Shëmvlash tjetër që ka qenë peshkop dhe martir në Sebaste të Arbërisë. Sepse tradita është shumë e gjallë dhe shumë e fortë dhe ngulitur. Ja mund t'japim 2-3 shembuj për ta përforcuar këtë lloj mendimi që po themi tani. Në të gjithë këtë territor, duke filluar nga Durrësi e deri në Mirditë, ka jashtëzakonisht kisha kushtuar Shëmvlashit. Dhe që të kushtohen një territor kaq të vogël, kisha mbi 30 kisha kushtuar këtij shenjti, do thotë që në këtë vend nderimi, përkushtimi për këtë shenjtor ishte jashtëzakonisht i madh me përshekuj. Çdo studiues që do shfletoj dokumentat vjetra, do shikoj përhapjen e madhe në këtë zonë kaq të vogël të kishave të shumta kushtuar këtij shenjti. Që është një shenjë që tregon që në ndërgjegjen e njerëzve dhe në besimin, përkushtimin e njerëzve, ky shenjë kishte zënë një vend jashtëzakonisht të madh. Dhe nëse nuk do kishte qenë dikush që do kishte jetuar, kishte lënë një gjurmë, nuk mund të ishte përhapur kjo gjurmë kaq gjatë edhe në të gjithë këtë zonë. Duke filluar nga Dërraçi i Bizës, që ndodhet në breg të detit afër Kepit Radonit, ku tradita thotë që është varrosur për herë të parë Shëmvlashi, ku dhe të tradita në Kroaci, në Dubrovnik, në Raguzën e Vjetër, në cilë të ruhet dhe Lipsani i Shëmvlashit, thotë që eshtrat u morën pikërisht nga kisha e Dërraçit. Dhe aty është zbuluar një gur varri në cilën thoheshin të fjalë: këtu prehet peshkopi martir Shëmvlash. Dhe kur ishte marrë Lipsani, një dorë sipas traditës gojore të kësaj zone ishte ruajtur në kishën e Dërraçit, dhe njerëzit deri vonë
nderonin dhe këtë lipsan ka qenë dhe vinin pelegrin nga shumë vende të ndryshme, jo vetëm thjesht Rrotull, por edhe pak më larg për të nderuar këtë lipsan. Studius, mendimtarë të ndryshëm, njerëz janë marrë me studimet gjeografike, thonë që ekzistonin faktikisht dy shënavlash. Në disa dokumenta të vjetër ne kemi këtë përshkrim. Ekziston edhe një tjetër shënavlash që nderohet thot nga grekët në tre shkurt. Përveç faktit që përmendet që ekziston edhe një tjetër shënavlash, do të thotë që edhe në dokumentacionin e vjetër ekzistonte ideja që ishin dy ose tre shenjtorë me emrin shënavlash. E duhet kuptojmë edhe diçka që në shkrimet e vjetra, në aktet e vjetra të jetës së shenjtorëve, nuk ekziston dhe akoma i ngritur një institucion në cilën ndërrueshin në mënyrë krejtësisht qartë. Shpeshherë ato ishin shkruajtur me shpejtësi jetët e tyre, kishat ndodheshin në persekutim, përhapja në shekuj e këtyre jetëve, jipte mundësinë shpeshherë që dhe të ngatërroheshin emrat, Sebaste Arbenis, Sebaste Arberis, nuk janë shumë largë. Ja, mund të themi e disa gjërat e tjera që shkojnë me njëra tjetërën. Shumë vizitorë që kanë vizituar klerik vendas ose prelatë ndryshëm që kanë ardhur në territorin për cilën folëm pak më parë, që është territori nga Biza deri në Mirdit e deri në Durrës, vazhdimisht përmendin këtë gjë që në këtë vend thot ndodhet edhe thot shpella thot në cilën ka jetuar peshkopi i martir Vlash. Dhe këto relacione nuk janë të njërit ose të dy vetëve, po janë të shumë vetave që vazhdimisht e përsërisin këtë gjë. Dhe madje përmendin edhe disa emra të tjera që ne i shikojmë në sinaksaret e vjetër të jetës së Shënvlashit. Përmendet emri i malit Argej, që në greqisht do thotë i bardh. Në veri të Laçit, ne kemi në delbinisht të Kurbinit, kemi pikërisht malin që quhet mali i bardh. Ndoshta ky mund të jetë një përkthim Argej i malit bardh që mund të jetë e njëjta gjë. Përmendet shpeshherë shpella e Shënavlashit, përmendet qyteti i Sebastes përballë kodrës ku sot ndodhet kisha dhe përballë shpellës, që ndron një kodër tjetër që ndahet nga një prua shumë i thellë, dhe në atë janë rënojat e qytetit të vjetër të Sebastes. Kështu që kemi dy emra Sebaste, Sebaste në Armeni ose në Kapadoqi dhe Sebaste këtu, kemi emrin e malit, kemi shpellën, kemi këtë gjë. Ne nuk mund themi me saktësi se çfarë mund të ketë ndodhur në ato vite, po ajo që mund themi është kjo gjë, që padyshim në ndërgjegjen e njerëzve të saj zone ka mbetur e fortë kujtimi i një shenjti që ka jetuar në atë shpellë. Sepse nuk mund të ndodhte ndryshe që kjo të vazhdonte për shekuj deri në ditën e sotme. E gjatë persekutimit ishte nga vendet e pakta që vizitoheshin vazhdimisht nga qindra e mira njerëz, që do të thotë që ajo shpellë ishte ngulur thellë në ndërgjegjen e besimtarëve në Shqipëri që kishte jetuar një shenjt i madh. Dhe mundësit më të mëdha janë pikërisht ky shenjt të ishte me emrin Vlash dhe të ishte qendër peshkop, sepse në atë është ruajtur tradita e gjatë e kësaj gjëje. Për më tepër mund të themi edhe diçka tjetër. Gjëra të tilla kanë ndodhur në historinë kishtare, në sidomos në gjeografi, që shenjtorë me emra të ndryshëm, me jetë që kanë pasur në vende të ndryshme, të janë përzierë së bashku. Ja mund përmendim emrin e Shënikodimit, një shenjtor nga martirët e ri shumë i dëgjuar në Ballkan, i cili ishte nga Vithkuqi dhe u martirizua në Berat. Në jetën e parë që është shkruar nga një shenjtor tjetër, Shënikodim Ajoriti, nuk thohet në Berat, po thohet në Elbasan, që flasin për një shenjtor që ka jetuar 2 shekuj, 3 shekuj më parë, jo për Shënavlashin që ka jetuar rreth 17-18 shekuj më parë. Edhe në këtë periudhë, përsëri agjiografë të ndryshëm e tregojnë në mënyrë të ndryshme këtë gjë, që do thotë ose duhet kenë qenë dy Shënikodim, njëri i martirizuar në Elbasan dhe një tjetër në Berat, dhe aktet e të dyve këtyre shenjtorëve janë përzierë së bashku dhe dikush e tregon historinë për në Elbasan e dikush tjetër në Berat.
E përmenda këtë gjë pikërisht për treguar që gjëra të tilla kanë ndodhur vazhdimisht. Një tjetër gjë shumë interesante që mund të japi pak më tepër mbështetje kësaj që po themi te tani, është historia e Shën Sergjit dhe Bakut. Ne dimë nga sinaksarët e vjetër që këta u martirizuan në Siri. Dhe në Siri është një zonë ku ndodhe qyteti i vjetër Barbalisa dhe ku ndodhe edhe kështjella e vjetër e Rozafës. Pikërisht të tre këto emra i kemi edhe në veri të Shqipërisë. Kemi në Shkodër kështjellën e Rozafës, kemi qytetin Barbalisa, që është Barbullushi i sotëm, kemi edhe manastirin e famshëm dhe shumë të dëgjuar të Shën Sergjit dhe Bakut, që njihet më tepër me emrin e Shën Sirgjit. Kështu që mendimtarë të ndryshëm kanë hedhur hipoteza të ndryshme për këtë. Dikush ka thënë që ndoshta ushtarë të kësaj zone nga Pravelitana, të cilët shërbenin në Palestinë, ndoshta sollën kultin e Shën Sergjit dhe Bakut në vendin e tyre ku jetonin. Por në këtë rast nuk përmendin që ka jetuar në këtë vend, vetëm që ky kult u përhap kaq gjatë. Në rastin e Shënavlashit është pak më ndryshe, sepse ngulin këmbë që në atë shpellë ka jetuar shenjtori, ka jetuar një peshkop i shenjtë, i cili ishte shumë i njohur dhe i cili la një gjurmë jashtëzakonisht të madhe me veprën e tij martirizuese. Dhe diçka që hedh më tepër mbështetje në teorinë që do kenë qenë dy Shënavlasht, është që në aktet e jetës Shënavlashit tregohet që ai kujdesej për tufën dhe grigjen e tij nga shpella ku rrinte. Nëse kjo shpellë do kishte qenë në malin Argej, në Kapadoqi, është gati 2 gradë gjeografike më lart se sa qyteti i Sebastes, që do thotë do ishte e pamundur që ai të vinte dhe të shkonte shumë shpesh për të takuar grigjen e tij. Ndërsa nëse do ishte në shpellën që mendojmë ne, për të shkuar deri në Sebaste ishte më pak se gjysmë ore ose një orë. Gjë është shumë e mundshme që ai mund të kujdesej për grigjen e tij. Një tjetër gjë që mbështet pikërisht që po themi ne është se tek aktet e Shënavlashit thohet që përpara se ta martirizonin, u përpoqën që ta mbysnin në det. Nga Kapadokia deri në det është të paktën 2 ditë larg për të shkuar. Ndërsa nga vendi i martirizimit, sipas traditës fort në këto vende ku ndodhet edhe manastiri ortodoks kushtuar Shënavlashit, për të shkuar në det është jashtëzakonisht afër, mund të shkosh disa herë brenda ditës në det dhe të kthehesh përsëri. Kështu që të gjithë këto gjëra që përmendëm lënd kuptohet ose të mendohet që padyshim duhet kenë qenë dy Shënavlash, një shenjtor martir, cili ka jetuar në Sebaste të Armenisë, dhe një tjetër peshkop dhe martir në Sebaste të Arbërisë. Madje atë Shtefan Gjeçovi jep një argument tjetër dhe thotë që në Armeni ekzistonte urdhri luftarak për shtuar Shënavlashit. Dhe kalorësit e tij kishin në mburojnë e tyre ngjyrën, në ngjyrë vjollc, që ishte ngjyra e kushtuar këtij shenjti, dhe zakonisht ai thotë me të drejtë që urdhri luftarak kishin si patron, si mbrojtës, gjithmonë një luftëtar, jo një peshkop, që ishte shëngjerë, jo se të tjerë të kësaj. Që që ka mundësi shumë, thotë ai, që të kenë qenë pikërisht dy Shënavlash, një Shënavlash martirë dhe luftëtar në Armeni, dhe një peshkop dhe martirë në Shqipëri, në zonën e Kurbimit, në Laçë. Po ajo që duam ne më tepër të përmendim është pikërisht kjo gjë, që gjithë kjo traditë e ngulitur thellë në Shqipëri, në Kroaci, që Shënavlashi ka jetuar këtu, nuk mund të ngrihej dot pa baza. Vendi atje, shpella, ndërimi i madh nga gjithë këto popullsi, numri i madh i kishave kushtuar Shënavlashit në këtë territor kaq të ngushtë, japin mendimin që është e mundur që të kenë ekzistuar dy Shënavlash, njëri martir shumë i njohur në Sebaste të Armenisë dhe i tjetër peshkop dhe martir në Sebaste të Arbërisë.
historia që u treguam për Shënavlashin që u munduan ta mbystin në det, ja e shikoni detin se sa afër është. Që mund të shkonin brenda ditës disa herë në det edhe të ktheheshin përsëri. Sipas traditës fort lokale këtu në vendin ku është ndërtuar kisha e Shënavlashit, monastiri i Shënavlashit, ishte vendi kur Shënavlashi u martirizua. Në këtë kodër ndodhe një tempull pagan dhe në një nga shtyllat e këtij tempulli ishte lidhur Shënavlashi dhe ku u martirizua dhe ku psoi. Dhe kjo kolon, kjo shtyllë e këtij tempulli u ruajt deri në vitin 67. Ishte një kolon që ishte vendosur në këtë pjesën këtu. 2-3 pëllëm ndoshta ishte mbi tokë dhe pjesa tjetër ishte zhytur e gjitha në tokë dhe kjo ishte mbuluar me dyllin e mira e qirive nga besimtarët e ndryshëm që vinin pikërisht për të kërkuar ndihmë Shënavlashit dhe ky guri ishte pjesa më e rëndësishme ku përkushtoi devocioni popullor në atë kohë. Mua më kujtohet vetë diçka kur kam vizituar njërë Shënavlashin nga vitet 82-83, në atë kohë ishte prishur monastiri, po takova një çift, dy vet, burrë dhe grua, dhe mbasi biseduam nga ato dhe u dol frika, sepse biseduam për çështjen e Shënavlashit, më treguan një histori jashtëzakonisht të rëndësishme. Ata kishin ardhur për ta falendëruar Shënavlashin, sepse kishin kohë të gjatë pa fëmijë dhe kishin ardhur një herë këtu. Dhe gruan e kishte zënë gjumi, dhe në ëndër ishte shfaqur Shënavlashi dhe i kishte dhuruar një trëndafil. Dhe mbas një viti, ato u bën me fëmijë, me një vajzë të vogël, të cilën e kishin vënë emrin Roza, në shenjë të trëndafilit që Shënavlashi i kishte dhuruar. Historira të tilla ka pafund në këtë vend. Çdo njeri i këtyre zonave rrotull tregon histori të jashtëzakonshme rreth këtyre gjërave. Dhe padyshim që ajo që folëm gjatë gjithë kësaj bisede që tradita lokale shumë e fortë që këtu ku e jetuar Shenti dhe me përpjekjet e mëdha të kryepiskopit Anastas është një ringjallje e kësaj tradite jashtëzakonisht e vjetër. Dhe ne besojmë që monastiri i Shënavlashit, që ka qenë gjithmonë një monastir i shumë i dashur dhe i vend shumë i dashur për të gjithë besimtarët e këtyre zonave, të fitojë përsëri atë lavdin e tij të parë për të bërë një qendër shpirtërore, një qendër ngushëllimi dhe një vend ku njerëzit meditojnë dhe të mendojnë që në botë ka dimensione edhe të tjera. Njeriu nuk jeton vetëm për të siguruar jetesën, ajo është një pjesë e jetës. Dimensioni i njeriu është një dimension shpirtëror. E pikërisht qendra të tilla, vende të tilla, të cilat janë shtinteruar nga martirizimi i shenjtorëve, janë pika që mund t'i afrojnë njerëzit dhe t'i dhonë atyre pak më tepër dritë në jetën e tyre. Duke i dhënë dritë atyre, do japi dritë edhe njerëzve që janë rrotull tyre. Dhe në kujtesën e kësaj zone ka mbetur jashtëzakonisht e fortë kujtimi i këtij martiri të madh të Shënavlashit, që sipas traditës tonë lokale u martirizua në këtë kodër ku sot ndodhet monastiri i Shënavlashit. Në çdo 11 shkurt, por edhe në çdo ditë të vitit, shumë besimtar, fëmijë, të ri dhe të rritur, jo vetëm të krishterë ortodoks, por edhe të besimeve të tjera, vinë në këtë vend të shenjtëruar nga martirizimi i shenjtorit në këtë manastir të kishës ortodokse për të adhuruar, lavdëruar në fillim Zotin Jezu Krisht, që na tregon një shenjt jerodëshmor si Shënavlashi, dhe duke falendëruar shenjtorin që i dëgjon lutjet e popullit të vuajtur, edhe lutjet me përgjërim përpara fronit të Perëndisë njerëzit, Zoti tonë Jezu Krisht në qiejt, për shpëtimin e jetës dhe shpirtit tonë. Të shumtë janë ata që dëshmojnë për këto mrekulli që janë bërë prej shekuish në këtë vend, adhurimi edhe lutjeje. Pastroni të lebrozuri
dekor, dhe tirni demona, durata e mora. Durata pra je, sa i ka qenë një ndër shenjtorët shumë të mëdhenj, i cili ka qenë një ndër mjekët që ka shëruar edhe falas për personat që nuk kanë pasur ekonomi jo të mirë, dhe unë mendoj se shembulli duhet marrë nga shumë persona që janë sot dhe që janë mjek. Shena Vlashi ka qenë një shenjtor i mrekullueshëm, ka qenë një shenjtor bamirës. Jam muslimane. Kam 7 vjet që frekuentoj kishën e Laçit edhe këtu. Kam pas shumë të mira, shumë arsi, çdo hall që kam pas, çdo problem që kam pas, mu Zoti i mot më kanë imu. Edhe në Laç kam shku, po edhe këtu. Zoti i imof të gjithë dhe i bekoft. Mu më kanë imu për vete. Sot është ditë madhe, ditë e Shën Vlashit, është mbrojtës i zonës tonë edhe gjithë Shqipërisë. Është një ditë e gëzueshme, e lumtur, shikohet në secilën e fytyrës prej besimtarëve që kanë ardhur. Është një shenjtor i madh ku secilin prej nesh e kanë ndihmuar në mënyra të ndryshme. Të gjithë besimtarët të gjithë kohërat kanë përjetuar mrekullira që këto mrekulli i ka bërë Krishti, por me ndërmjetimin të Shën Vlashit. Unë kam përjetuar edhe një mrekulli të dukshme vet. Ishte një grua që nuk linte, kur mjekësia i kishte vënë viz, nuk kishte asnjë mundësi shkenca për prajë që mbetë 7 zanë, edhe erdhe u lutë disa herë këtu në shëntit, edhe në basë disa kosh, në basë gjash muajsh arra 7 zanë dhe ishte një gëzimi madhë, sot ka një djallë. Edhe ja ka vënë emrin Vlash. Si pas emrit i mive, si për me frit e shmeri, e harpo i Zotit i lateru e shëtash, i shfaqe botës rritet e martirizimi, dhe durove pasurit duratat e qudirave, i erot e shmorishë, lutu për ata që pëty për ikin, dhe për krajet dhe përmjetimin të. Dhe kimi dhe mëshira zoldat me ju dhe kimi të hynor dhe një dashin, gjithë një të një për erë një jetë të jetëve, dhe i përpëtërojmë për dashurim që tregorin dhe respekt që tregorin dhe shëvlashin. Ta dini që a i vartimisht të lutën dhe tërmjeton për neve, pra ndaj të ato një vartimisht shëtojnë ashtu si edhe a i në ato neve. Urime të veçante për të gjitha ta që festojnë sot, përëndia të bekoj, shëvlashin të bekoj, të luar rjet në tyre. E të gjithë neve, gjithë familje tonë, gjithë kishën tonë dhe gjithë vendin tonë, shëvlashin të bekoj, të luar. Gëzuar për shumë vjetë, shëtimi të shëshërojnë. Pas emrit i mbive, si për me frytëshme, i erarku i Zotit i lavdëruar Shën Vlash, i shfaqe botës frytet e martirizimit, dhe burove pasurisht dhuratat e qudirave, ohi ero dëshmori hirëshëm, lutu për ata që më ty për ikin, me përkrahin dhe ndërmjetimin.